E até a Senhora da TM. Com a Son. Explorou. Experimentou. Shoshoroas. Dhe gjenë atë që të përshtatet më mirë. Ndaj ne kërkojmë një rrjet që na hap horizonte të reja. Na frymëson me produkte dhe shërbime inovative, me mundësi dhe zgjedhje të pafundme, dhe që është gjithmonë pranë nesh, kudo dhe kurdo herë. Telekom, rrjeti që na lidh kudo dhe në çdo çast. Emri numër 1 i telekomunikacionit në Evropë.